Një ndër vlerat e trashëgimisë kulturore të Rrethitopukës por shkon çdo ditë drejt shuarjes. Sot në ditën e trashëgimisë kulturore, drejtori i Pallatit të Kulturës Rizata Filaku bën të ditur se kostumografia popullore që i përket Trevës së Pukës kërkon vëmendjen e duhur, pasi shumë prej veshjeve popullore karakteristike zonave të ndryshme kanë mbetur në ekzemplar të veta. Vetë problemet në vite që janë trashëguar sërish pas viteve 90 në drejtimin e kostumografisë shqiptare, po dhe flasim për këtë pokjane, janë dëpsuar shumë. Mos po themi nafta drejt disa veshje janë ekzemplar të veçantë, për shembull siç është vlesha pukore, ku kemi një ekzemplar të veçantë, por ajo dhe prodhimi i tyre nga zeje të ndryshme të vendas janë shumë të pakta. Mendoj që krahas buxheteve që jepen nga qeveria për problemet e organizimit të koncertit ose festivalit Fest Folkut të Gjirokastrës, këtu do të vetë një theks i veçantë edhe në gjetjen e kostumografisë ose grumullimin e kostumografisë, veçanërisht ato ekzemplar ose ato element të tyre që janë drejt shurjes. Ne kemi gjenje disa veshje, siç është veshja mirditore, siç është veshja kabashit, siç është veshja i ballës, kemi kostume të plota disa, apo ekzemplar të ndryshëm, por mungesat edhe në këtë drejtim të përballosh për shumë një ansambël kur mund të jenë 50-60 vet, siç ka qenë ansambli Puka, ne njohim një orkestër deri në 140 vetë çiftelive, por në ansamble të ndryshme, në këtë rastin ne do të trokasim o tek në i privat ose do të trokasim domethënë në zona të ndryshme të ngjashme me kostografin që kemi. Përballë një situatë të tillë, kërkohet ndërhyrje e menjëhershme në mënyrë që të mos shuhet kjo vlerë çmuar e krainës tonë, e cila gjithnjë është veçuar për llojet e veçanta dhe mjaft të çmueshme të veshjeve tradicionale popullore.